Ruje! Rujo! Do t'i kallim fitilat. Ju më ka tut na boll me ju thot drejten. S'ka frikë në vena me njërë. Kum prek pa lidhje, më fal. Sot kemi vendos edhe me ardhë me punu një dit me minatorët e Trepçës, ku na pret Ardioni, i cili ka me na tregu ma shumë për minjerën, e pse jo me hi me punu në pak edhe me pa sa është e vështirë puna e një minatori. Unë e kom kry të madh pak. Atë mund. Nga këto vazhdojnë ti veshen garderobat, të bëhen gati për punë, edhe mbasi që të veshen, bëhen gati për punë, ta ngritin apet këto nalt, kështu. Se nuk është ndru që ky sistem. Edhe kështu vazhdon procedura, në fund ja të gjatë drynën, për mos me ja marrë kërkosh. Po kjo ka rru drynën e ka lonë qelë, Na jam ose dikush pi punëtori ja pas ka thy dhe nashta e ka marrë dhe qizmet. Tash jena të e prit liftin, edhe me shku poshtë, ju më ka tut na boll me ju thot drejten. Do me thonë ja fjallës me fat është, do me thonë që hefshi gjallë dhe defshi gjallë. Atmosfera shumë e nxehtë. Cilën kongë me knu? Çfarë kongë knoni? Hajde, cilën? Se na ban pak të së Jo. Nashta vesh tash jam nisën pak një mbyll. Po, sa kesh të thonë vesh më më shelen. Me bo një lloj më mërty kështu. Edhe masi si më shelen vesh. Ose ja bo e këto kështu. Me më shel hutën edhe... Me do të Edhe me... Se më kërëzët ti poni. Alla, jo kemi. Hajde, Me fat, punë koleg. të me fat. E që to zhurma e krejt punëtor që po punon. Në shumat e makineve. U zoti. S'ka frikë në vena me njërë. Vinë, do me thonë, po sa të veshen në sipërfaqe, vinë direkt në zyrën e mbikëqyrësit dhe nga këto fillojnë me marrë uranën për mbikëqyrësit, edhe me shku në vendet e punës në cilat ja ka caktu mbikëqyrësi, tash vazhdojnë në drejtim zyrës mbikëqyrësit. Me na këshyrë ku po na qënë me punu. Na e na vanu, ndoshta pak, e ta na nuk bëjmë, a është, a mundet mu vanu njeri Po, me po, uran, pak i nuk na është vanu, problem? na vanu pak, A po. është problem? Ja, për punëtorë problem. Problem, Punëtorë s'bën do të mu thonë në ora 8 në gjithë mirë. Do me thonë e gjetëm mbikëqyrësin që se gjetëm atje. Që gjetëm qëtë. Nëse doni me hup kila, Se ja. hajde në minjerë. Nëse doni fitness pa Nëse pare. doni fitness pa pare, hajde. Do më thonë me qëto e dërigjujna, si vallon që i dhujna, shkon në anej kënej, qështu. Këto i ka shpejtësit para, në lerë dhe e rikverc, qëto e ka të parën, dytën, tretën, të katërtën. Me qëto me lugë manipulon, qëto i ka dritat, frenin e dorë se ka po nuk i ka punu që ku të gotë. Sa është e vështirë me e vozit një toro? Është shumë e vështirë, sidomos kur s'ka fren dorës, është shumë e vështirë se do më thonë e gjysi ka kjo. Kesh pak, se shumë me nerva të më prit, kesh pak. Si ma, e beni unë e mësaj, veç. Minierë e mojnë men që sot, ka qenë, do me thonë, në horizonte në 7 atje kur na shku. Po. Bashkarisht me të gjitha ata të rritë që janë punësu si punëtor. Në vitin 2011 ka ndodhë, do me thonë, punësimi jonë edhe dita por ka qenë në horizonte në 7. E që të ku jena që tash, është dhoma që vinë po get me pushu, me pi cigare, me pi ujë, mu shtre pak, se për një me pun. Shumë i lodhshme, ama qysh po takoj, ka mu shtret, na, o Zot, o Zot. Edhe që ajo maqina shpurse, a e thash mirë, ke shumë e rundë. Ama për një me minatorët nuk e kanë punën ma të letën në botë. Po, unë u knoqa se veç një herë e di që ko me punu dhe s'ko me punu mo. Kena mbet që tu poshtë, apo vini me na marrë? Joa, ani. Ton. Allo, nuk e dita që po punën, më fal. Kuku, më fal. O, jom gazetare, kum prek pa lidhje, më fal. Po, po, më fal shumë. A ti je? Okej, pas ka ngu copet. Hu, pshtova. Në garazhdën ose mi thonë shqip remizën ku bëhet riparimi ose rregullimi i makinave të rënda të cilat janë transportuese dhe ngarkuese të zezë. Këtu bëhet rregullimi i këtyre makinave të rënda që janë transportuese dhe ngarkuese nga punëtorët e maqinerisë, më ndryshe me thonë nga mekanikët. Nga mekanikat. Të cilat janë me ndërrime me katër brigadësh, ndërrimi A, B, C dhe D. Ju ndihmoftë Zoti, ça me ju thonë? Amin. Tash na ka mbet edhe kati. Ose horizonti 11. O, pse pi thom kat, apo më tregon ti mu? Pse kat kat shpia një? Shpia, a na e na përfundi tokë. Po, orë e dytë, na, na, na e po na, pis na të kati, pari, dyti, treti, të poshtë të shku. A më tregon, minatorët a guxojnë me u endë vetë nëpër këto horizonte, apo duhet me konë gjithmonë bashkë? Brenda minierës minatorët me ligj ose me rregullore kanë mos me qëndru vetëm ose mos me qarkullu nëpër minierë vetëm. S'paku duhet me konë vetë i dyti, për arsye se kjo lompa ndriçuese, nëse është vetëm, mun me ia lshu edhe punëtori jetë në këto korridoret ose në spiralet, edhe me thonë, mun me hup për një kohë deri sa të kupton mbikëqyrësi që ka dhonë ndërrim, ka ndodhë kalumë në qenë me x persona, Ju ka shky mllama o met deri sa ka kuptu mbikëqyrësi që punëtori nuk u kthy pi vendit të punës, ku ju ka dhënë orari, edhe duhet me ardhë me mbikëqyrës ose me inxhiniera, me gjetë edhe kur e, kena, e kanë gjetë, u konë llama e shkyme. Kjo derë shërben për mos m'u mbyt miniera pi ujit, kur të mushet ja nis horizonti 11 m'u mush ujë për te nivelet, mbyllet kjo derë për mos m'u mbyt këtë miniera në ujë. Qysh je, a je mirë? Sot a jeni lodhë? Po i ka pak po. Unë për veti u lodha. Po unë e mundimshme është, po këtu ma shumë me shaka. Si thonë se këtu me nejt vetëm gjithë serioz, është punë monotone. Diku me shaka, diku me punë, diku me kështu, shkojnë, kalojnë. Në qëto kushte që jemi tu punu, edhe kështu maksimumin jemi tu dhonë, edhe çka s'o për mu punu, na e punojmë. A e doni shumë punën, a? Unë edhe 3 vite dal në pension, prej pa i bo 20 vjetë jam hi qëtu, Veç në minierë gjithë kom punu. Domethonë prej pa i bo ti 20 vjetë? Pa i bo 20 vjetë. Deri tash? Deri që tash në rregullisht gjithë minierë. A mendon që ka me të marrë malli me ardhë këtu poshtë? Gjithë. Jetën ma shumë e kom kalu këtu në minierë se në sipërfaqe. U, sa mirë dy gjenerata bashkë, po më tregon a jeni kon ju ma punëtora këta të ri? Po, këta të më qëtë. Vëllaj, ma punëtori në konta. Kuku. Ma e shtypun katë. Shtire, shu. Ardioni këtë, me këta mësafirët ose më ndryshe me thonë me gazetarët. Po dujna me dalë jashtë me na... Ruje! Ruje! Të jashtë do të më thonë ruje. Pse? Një sinjal, që që është rregullat. Rregulli, po është veni... A bën me thonë edhe une? Po krysh. Rujo! Rujo! Isha knoq.